asnjë akt, asnjë shkresë, asnjë dokument, asnjë urdhër, asnjë iniciativë për ligje, për akte nënligjore dhe gjithçka tjetër nga Ilirmeta në detyrat e tij si zëvendësministër apo si ministër i ekonomisë në interes të askujt, përfshirë këtu edhe Dijan, përfshirë këtu edhe Çezin dhe madje Ministria e Ekonomisë si pronare edhe 100% e aksioneve të keshit, e ka denoncuar vendimin e erës që favorizonte Çezin në vjetor të vitit të 12 për blerjen e çmimit të energjisë në dëm të keshit dhe në dëm të konsumatorëve shqiptarë. Gjithçka statusi ishit të vitimet, si deklarues apo? Unë isha si një person që ka dieni për rrethanat të caktuara. Dhe çfarë u pyetë konkretisht? U pyeta për detajet të ndryshme, të cilat nuk kanë asnjë rëndësi dhe nuk kanë asnjë A u pyetët për njëri që kemi me kastrat Ismailin? Për këtë çështje un kam dhënë shpjegime në të kaluarën, edhe këtu kam dhënë edhe para opinionit publik, ajo që duhet theksoj edhe një herë tjetër. Është asnjë akt, asnjë shkresë, asnjë dokument, asnjë vendim nga ana e Ilirmetës në pozitat e tij si zëvendësministër, si ministri i ekonomisë dhe i energjisë apo dhe në pozitat tjera shtetërore në interes të askujt. Kështu që kjo është shumë e qartë. Tani këto kuptohet, sepse kjo është çështje që është zhvilluar dy herë në të kaluarën, edhe në arbitrazh, edhe këtu brenda vendit. Kjo është një çështje e cila diktohet politikisht nga Edi Rama për të shmangur vëmendjen e tij nga skandalet e jashtëzakonshme, të përditshme që i dinë të gjithë për spostu vëmendjen në thashë theme që kanë të bëjnë me 14-15 vite më parë. A ju vendosin në dijen një spak për dëshmi të tjera, si kusa jo e Kadrot Ismailaj dhe në gjatë kohës kura ishte në burg dhe fovonte dënimin me 11 vite burgim për mashtrim dhe pastrim parash? Nuk kam asnjë interes për dëshmi të që ka spaku është detyra e ti të hetoj. Jetojmë në kohë kur dëshmi të reme dhe kalsuzit e rem janë bërë në mod për arsye sepse kemi një qeveri e cila kërkon të shmang vëmendjen e saj nga skandalet e jashtëzakonshme, që nga skandali i gjeneratorëve, që e sot e kësaj dite vetëm sa është pregu pak në sipërfaqe, e gjitha skandalet e tjera. Unë jam këtu dhe do të jem gjithmonë transparent për çdo akt dhe për çdo vendimarrje që ka marrë në të kaluar, por ndërkohë të gjithë së bashku do të vazhdojmë të mos shfokusohemi pikërisht nga betejë për çkapjen e shtetit edhe për të denoncuar këtë rrënim të jashtëzakonshëm të shtetit të ligjor, por njëkohësisht edhe të ekonomisë kombëtare dhe të Tani, shiko, unë jam këtu në respektet të ligjit, e së pari. Së dyti, besoj se u atash dhe po them për sëri, asnjë akt, asnjë vendim nga Ilirmeta në interes të askujt. Kjo është shumë e qartë. Ishte emri Kastrioti Ismaila pjesë pyetjeve të bëra ditën e sotme nga prokurorët e SPAK. A ishte specifikisht emri Kastrioti Ismaila pjesë përbërëse e pyetjeve që u drejtuan ditën e sotme? Nuk besoj se ka qenë, por kjo nuk është në një gjë e rëndësishme. Nuk më habit asnjë keq përdorim i funksioneve të drejtësisë, nuk më shqetëson fare. Unë jam këtu përballë jush, përballë gjithë qytetarëve shqiptar, për gjitha aktet e mia dhe absolutisht askush nuk duhet të
ketë iluzionin se në këtë mënyrë do të arrin të shfokusojnë jo vetëm Ilir Metën, jo vetëm partinë e Liris, po dhe gjithë opozitën e vërtet. Ani nuk jam këtu për të dhënë përgjigje për çdo lloj mashtruesi. Më fal. Nuk jam këtu për të dhënë përgjigje për çdo lloj mashtruesi që përdoret apo që vetë ofrohet për interesat e tij. Duhet keni parasysh që pjesa më e madhe e tyre kanë dhënë dëshmi në proceset e tjera, se janë bërë dy gjykime për këtë çështje, edhe në arbitrazh, edhe më parë dhe asgjëkundit nuk është përmendur emri im. Ky është një investim që është bërë më pas për arsye politike që dirigjohet drejt për drejt nga Edi Rama.